Pas plot një muaj argjërimi, shoqëruar me lutje, adhurim ndaj Zotit, ndihmë ndaj më të varfërve, besimtarët musliman festojnë sot Fitr Bajramin. Me një ditë plot diell, atmosfera festive në qytetin bregdetar të Durrësit ka nisur me faljen e madhe që është kryer që në orët e para të mëngjesit në qendër të qytetit. Dhjetra besimtarë musliman morën pjesë në ceremoninë e faljes së namazit të Fitr Bajramit, që u zhvillua për para xhamisë së madhe. Lutjet e kësaj feste nisën që në orën 6:40 minuta të mëngjesit, ku dhjetra besimtarë musliman falën atë që konsiderohet si dita më e shenjtë, falja e namazit, ndërsa shkëmbyen mesazhe paqe me njëri tjetrin, duke uruar besimtarët mes tyre, por jo vetëm. Të gjithë besimtarët sot shtrojnë tryezën e madhe të Fitr Bajramit, pas plot një muaj të gjatë argjërimi. Adrianet i uron të gjithë besimtarëve musliman gëzuar Bajramin.